Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa men tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Falënderojmë Allahun xhalla xhelaluhu për të gjitha të mirat që na i ka dhënë. E lusim Allahun që të na bën nga robërit e Tij falënderues. Lavdatat, bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët dhe të gjithë ata që e ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Vëllezër të nderuar, patëm rastin dhe nderin që të mësojmë për emrin e Allahut An-Nasir dhe kuptuam ajetet kuranore që flasin për këtë emër, kuptimet e këtij emri në raport me Allahun xhelle ue ala dhe morëm disa prej përfitimeve nga ky emër që neve na duhen në jetën e përditshme. Kur flitet për këtë temë, për ndihmën, për fitoren, atëherë padyshim se Shpeshherë bëhen analiza të ndryshme se a thua vallë kur një musliman ose një grup muslimanësh konsiderohen se kanë fitu dhe kanë humb dhe gjithashtu në kuadër të kësaj bëhen edhe analiza, komente, debate të ndryshme, madje sot me të madhe bëhen se a thua vallë cilat janë shkaqet dhe mjetet që duhet muslimanët t'i kenë parasysh që dalin nga situata dhe kriza që nuk ka nevojë shumë analizë me kuptu se çka na ka kaplu, për të dalë në mejdan e fitores dhe ngadhnjimit. Dhe gjitha këto do të thotë nganjëherë bëhen në përputhje me emrin e Allahut An-Nasir, e nganjëherë nuk bëhen në përputhje me emrin e Allahut An-Nasir. Prandaj edhe trajtimi i kësaj teme në mënyrë të duhur ka të bëjë me këtë emër të Allahut xhelle xhelaluhu, pasi që ky emër është drejtpërdrejt i lidhur me tërë këtë proces që neve po na duhet të dalim nga humbjet, dështimet, poshtërimet e ndryshme, të ngritemi drejt realizimit të qëllimeve madhore që Allahu xhelle ue ala i ka kërkuar prej neve. Të tejkalojmë sfidat, ngadhnjim mbi çdo kend i cili nuk bën të jetë mbi neve, çkado qoftë ai. Dhe kushdo qoftë ai, dhe të jemi në nivelin e duhur të asaj që Allahu xhelle xhelaluhu ka kërkuar prej neve. Fillimisht, vëllezër të nderuar, ka shumë gabime, madje keqkuptime që qarkullojnë kur bie fjala për fitoren. Çka është fitorja? Nuk është tema jonë që të flasim na tash për këtë temë, ngaqë kjo është temë veti. Çka është realiteti i ngadhnjimit dhe fitores? Kur ti ke fitu dhe kur ti ke humb? Mirëpo, nuk duhet përkufizu fitoren vetëm atëherë kur ti e mposht një armik që ta ka marrë tokën dhe ti ia merr tokën atë. Nuk është vetëm kjo fitore, edhe pse kjo është fitore, s'mund ta mohojmë. Mirëpo gjithashtu në kuadër të kësaj nuk duhet me konsideru në të kundërt të kësaj se na jemi mposht dhe kemi humb veç atëherë kur kena humb një copë toke, e jo diç më tepër. Këtu është problemi. Atë. Dikush ka fitu se ka shumë përkrahës, e dikush ka humb dhe ka dështu se s'e ka kërkon mas vete. Dhe kjo është gabim kur të flitet për fitoren dhe ngadhnimin dhe dështimin. Prandaj, ajo çka duhet ta kuptojmë këtë drejtim është se ka fitu ai i cili e ka arrit kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall. Edhe pse asnjë fitore nuk duket se e ka në këtë botë. As se ka dikon me vete, as se ka një metër tokë që shkel mbi të, as se ka një tro drite që sheh përjashtë, kurgjë s'ka. Apo, ky mund të jetë fitimtar në qoftë se ka arrit kënaqësinë e Allahut xhelle ue ala. Dikush mund të ketë hektar të shumtë në posedim dhe mund të ketë shumë autoritet dhe mund të ketë shumë dritë dhe pasuri, mirëpo tek Allahu të jetë i humbur. Prandaj kuptimin e fitores dhe humbjes duhet ta kuptojmë në kuadër të kuptimeve kuranore, jo në kuadër të asaj çka e shohin sytë tonë apo e dëshirojnë vetet tona apo. Ka pas nga pejgamberët e Allahut Azza wa Jall i cili do të sikur që deri Nuhi alayhis salam 950 vjet investim me një projekt veç. U'budullaha ma lakum min ilahin ghayru. Adhuroni Allahun, s'keni tjetër kënd me adhuru pos Allahut. Qët projekt e ka pas Nuhi 950 vjet edhe në fund një anije tash paramendoni me duart veta anijen Nuhi Titanic s'ka mujt me maru apo. Apo me duart veta ka maru Nuhi anijen. Sa ka mujt me kon anija e madhe. Apo, që aty i kanë zonë edhe insan që kanë besu në të, e i kanë zonë edhe pej kafshëve që i ka shti, do të thotë, pej çdo kafshë ka marrë nga dy, apo, çifte, e kështu me radhë. Prandaj, sa ka mujtë me kon anija e tij e madhe, apo? Sa kanë zonë aty? 950 vjet me një projekt dhe tanë këta, pa dyshim se me kalkulimet e shumë njerëzve sot Nuhi nuk ka fitu. Nuhi ka hup. Ka hup se ka mujtë me marrë me një biznis, apo kish bile pare, kish lënë mas veti. 950 me një, me, me një projekt, në fund 50 vjet me veti, kjo me kalkulimet e kësaj bote është dështim. Po, mirëpo ai që thotë që Nuhi ka dështu, nuk ka musliman. Apo, andaj, këtu fërkohen kuptimet tona. Apo. Nuhi ka fitu, Nuhi ka fitu, dhe është fitimtar, edhe mos të ish ardh asgjë mas veti. Se Nuhi alejhi selam e ka bërë atë që e ka kërku Allahu prej tij, dhe kjo është fitore. Besimtari fiton atëherë, kur e bën atë që Allahu e kërkon prej tij. Jo kur atëherë u pëlqen të tjerëve çfarë ai bën. Jo kur atëherë ndjekin të tjerët. Kjo s'është fitore. Kjo mund të jetë fitore në këtë botë. Ai mund të merr medale, mirënjohje, mund të merr autoritet, mund të përhapet emri i tij, gjitha këto mund të bëhen. Mirëpo nuk është në përputhje me Nasir. Apo e na thamë, kushdo që nuk fiton, kjo është shumë me rëndësi me kuptu. Kushdo që nuk fiton përmes emrit të Allahut Nasir, është diktator dhe pushtues. Se me zor e ka marrë, ti s'e meriton këtë me konë qëtu, mirëpo për shkak se dikush që duhet me konë, është pak i vonum, e ti e ke marrë, apo. Apo? Prandaj, sikurse një karrikë, një ven i caktum, apo, është i dedikum për dikon, ai që ty të të e tina është, ai që të mulaj. Mirëpo u vonu, s'u në kohën e duhur, u ardh dikush para tij dhe u ul, apo. A i thuhet, ka fitu, jo, ai s'ka fitu, jo, ai s'ka fitu, apo, ai e ka uzurpu venin e dikujt, apo. Prandaj, kushdo që fiton, çkado qoftë, qoftë pasuri, qoftë autoritet, qoftë pasus, kushdo që fiton, jo në përputhje me emrin e Allahut Nasir, është uzurpus, S'është e drejtë e tij me pas ai këta. Mirëpo ka uzurpu, e uzurpimi në dunja është i mundshëm, uzurpohet toka, uzurpohet pasuria, uzurpohet autoriteti, këto uzurpohen, apo. Për këtë arsye, për ne është interesant me fitu në kuadër të emrit të Allahut en Nasir, se në qoftë se s'e fitojmë këtë, uzurpus për uzurpus, atëherë matet me fuqi mandej, apo. Se nuk ka intervenim të atij që është en Nasir, apo. Nuk çelet rruga për fitore, po atëherë duhet me çelë vetë udhën. E kush e ka ë makinerinë më të sofistikuar për me çel udhë, e çel më shpejt apo. Tani këtu llogaritja bëhen në kuadër të kësaj teme. Prandaj sikur që ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Yati an-nabi wa laysa ma'ahu ahad." Ditën e gjykimit vjen një pejgamber, asnjë njeri me vete s'e ka. Kurkush s'ka shku pas tij hiç. Ai thotë ka hup ky i ngrati, ka dështu ky pejgamber, neudhu billah. Ai ka fitu ngase e ka kënaq Allahun xhelle ue ala. Mirëpo, kjo s'bën me thonë mos puno, mos u angazho, s'e kam kërkon hiç, ka pasë pejgamber, ja kështu. Ti e jepe mundin, si Nuhi alayhis salam, e tani thuj kom fitu apo. Nuhi alayhi salatu wasalam 950 vjet apo. Çfarë thirrje apo? Shikoni çfarë thirrje. I ka thirr haptas edhe fshehurazi. Publikisht apo edhe në vetmi. Lejlen ue nehara. Ditën i ka thirr, po edhe natën s'u nal kurrë. Qështu Nuhi ka punu, 950 vjet. Ue inni kullema deautuhum. Krahas krejt i kom shpenzu, sa herë i kom thirr unë, apo ja'alu asabi'ahum i kanë fut gishtat në vesh apo pa çfarë nënçmimi apo edhe çka kanë bo kur s'ka kry punë gishti apo wastaghshaw thiyabahum e kanë mblu kryt me teshën që kanë pas veç mos a, a erdha veç mos sha munit ko a ky nënçmim Një herë dikujt me ia bo qështu, apo thot o Zot do gur më të mdhaj që i ki myti. Apo 950 ka duru tu e nënçmu qështu. E kjo e ka marrë sebebe Nuhi alejhi selam. Prandaj ka fitu apo. Edhe pse s'ka pas shumë me vete. Ngase nuk e ka ngut ato çka i takon Allahut e jo njerit apo. Kur Yunusi alejhi selam e ka ngut ato çka i takon Allahut e jo njerit, e ka ngut ai vet. Allahu xhelle ue ala e ka e ka burgos. Apo në barkun e balenës apo. Nuk është e jotja ti me vendos a udhëzon këta s'udhëzon. Kjo është e jotja. E jotja është mu lodh mirë mu lodh. Apo edhe mu sill qysh që Allah e ka kërku. Po, në qoftë se ka duru pejgamberi sa selam këto farë fjale, kush jemi na mos me duru Allah. Atij i ka thonë rrenc edhe ka duru. Po në Mekë u kon i dobt, jo vëlla dhe në Medinë i ka thonë qështu. Munafikat qështu i ka thonë. A ka thonë Abdullah ibn Seluli, semmin kelbek je'kulek, trashe qenin, tani të kafshon qeni. Qështu ka thonë për Muhammedin s.a.s. Na e kena trash, e kena majt, bukë s'ka pas me hongër Mekë, na e kena majt në Medine, e tani të kafshon ai. Qështu ka thonë munafikat e Medines. Pejgamberi s.a.s. ka bo sabër. Apo. E po kuptim, ky sabër ka kuptimin e vet, po, po flas gjithmonë duke referu kuptime fetare. Mirë po po them që nuk ka asnjë situatë që na duhet me thonë që në qoftë se qështu të thot, mo, na s'themi kurrë qështu në qoftë se. Ne themi qysh ka thënë Allah dhe pejgamberi s.a.s. Një ditë ka nejt një grup i ulemave në mexhlis dhe aty ka qenë Jahja ibn Muadh. Edhe kanë bisedu se çka kishe pas qef ti. Kësi muhabete kësi, kanë qenë të rralla. Po jo në kuptim dunjallëkut, po prej dëshirave të ahiretit. Ka thonë çka dëshiron ti? Njëri ka thonë unë dëshiroj atë, për shembull, Prej ibadeteve kanë kanë përmend, prej punëve të mira, ose Jahja ibn Muadh ka thënë, unë e dëshiroj atë që Allah dëshiron. Unë s'di çka me dëshiru. Nuk di çka unë me dëshiru, veç po them e dëshiroj atë që Allah dëshiron. Andaj gjithmonë dëshirofsha atë që Allah dëshiron atë. Atëherë njëri nga prezent që ka qenë prezent prej ulema ka thënë, kësaj radhe ishte fitorja e Jahja ibn Muadh. E tha fjalën më të mençme atë. Andaj asnjëherë ti nuk duhesh me paragjyku diçka. Apo se në qoftë se e thot qëta, në qoftë se e bën qëta, na themi çka do që në qoftë se ndodh, kena me bo çka ka thënë Allah dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe në qoftë se pastaj pas kësaj ti e ke bo çka ka thënë Allah pejgamberi. Apo po s'të ka dalë rezultati, ti ke fitu. Ti ke fitu apo. Kjo është kuptim shumë i rëndësishëm me kuptu tek çështja e humbjes edhe fitores. Në qoftë se kena fitu Allahun xhelle ue ala, krejt tjerë që i kena hup, apo kurrgjë s'kena hup. Krejt Allahu t'i kompenzon. E në qoftë se kena hup Allahun xhelle ue ala, krejt me fitu kërkon s'e kena fitu. Kjo rregull që duhet ta mbajmë mend gjithmonë sa të jemi gjallë. E kur dalim tek sebepet, çka janë sebepet, mjetet, na duhet me na u dakordum se duhet me u angazhu, duhet me punu, apo kur folet për sebepe, shumica e muslimanëve sot sebepet i kanë materiale apo. Apo ne e dimë që materializmi dhe komunizmi është një sistem fort i keq që kena pa sherrin, apo edhe s'është hiç i mirë, Islami s'takohet kurrkund me komunizmin dhe materializmin, po fatkeqësisht ne e takojmë gati çdo ditë ato apo me punët tona apo. Se na kushtëzojmë shumë aspekte materiale për realizimin e qëllimeve dhe fitoreve të caktuara, duke anuluar dhe duke lënë anash disa sebepe themelore dhe vendimtare që janë për të ecë përpara apo. Andaj nga ky aspekt dhe shumë tjera bëhet e qartë se pse duhet na me fol për sebepet e fitores apo. Sebepi i parë i fitores të nderuar dhe kryesori është kryesori është besimi i drejtë në Allahun xhelle xhelaluhu. Nëse don me e mat këtë umet, sa është afër fitores, shiko investimin e saj në përmirësimin e akidës. Kurgjë më shumë. Muslimanët kanë me konë shumë të fortë se janë tu e prodhu një kurgjë s'kanë me bo. Nëse s'kanë iman, kurgjë s'kanë me bo punën. Edhe bombën atomike me në dorë sen s'ju vjen apo. Në qoftë se nuk kanë besim. E ku pe din, unë unë s'e di, unë s'di këtë punë, unë unë analist nuk jam. E po e dini ajo që Allahu xhelle xhelaluhu ka thonë surën En-Nur. Apo surja Nur është që i errësirat e injorancës me qit dritë apo. Që ta kam Nur, drita. Andaj plot njerëz janë në errësirë në këtë pikë e Allahu në surën Nur e u çel dritën duke thënë Wa'ada Allahu alladhina amanu. Na thamë që nëse s'fitojmë përmes Nasirit, kurrë s'na vyn. Apo e ai që e ka emrin En-Nasir, po thotë Wa'ada Allah. Allahu ju ka premtu atyre që kanë besu për juve dhe kanë bërë vepra të mira, le yastakhlifannahum fil ard. Se këtyre do t'ua mundëson udhëheqjen e tokës. Kjo është kusht. Besimi i drejtë. E prej besimit të drejtë të nderuar është që vepra të jetë pjesë e besimit. Një umet në shumicë dërmuse që menon se e ka zemrën e paqë pa u falë, apo dhe menon se me zbulim, me pa shami, kanë mundësi me konë drejt gjithmonë në xhennet, ky umet nuk jep shenja serioze të gjallërisë dhe të fitores. Prandaj, besimi në Allahun xhelle ue ala, reflektimi i parë i kuptimit të këtij besimi është kur ne e kuptojmë se nuk ka besim pa vepra. Nuk ka mundësi me u mjaftu deklarativisht se ka besim. Por duhet që të jetë i shoqëruar me vepra, me punë, me kryerjen e obligimeve, me largimin nga ndalesat. Andaj, në qoftë se imani nuk lidhet me ibadet, nuk është iman funksional apo. Dikush mund të thonë që teorikisht ka dikush ta thot akiden më mirë ndoshta se plot njerëz që janë musliman. Teorikisht. Mirëpo, a është, a, a është zbërthy kjo akide, ky besim? Në detalet të adhurimit pastaj jo. S'kryn punë. Ka orientalista që din hadithe shumë më shumë se unë dhe ti. Madje, atë një libër për klasifikimin e haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe mundësinë e kërkimit të hadithit me lehtësi shumë të madhe përmes fjalës hadithit, shkronjës hadithit, veç një shkronjë din hadith, tash është lehtë me këto pajisje. Por para s'ka pas kështu. Kanë bërë libra të posaçme. Ti e ke ni një hadith nuk din ku është. Apo? Po veç një fjalë din, pi hadith. Kurgjë më shumë s'din, veç një fjalë e keni. Orientalistët e kanë bërë librin e parë gati, më të sofistikuar në këtë drejtim, për me gjetë me lehtësim hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe ata në kuadër të shumë libra të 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 jo vetëm Buhari dhe Muslim apo. Po a e ka kry kjo punë? Ku është ata janë met luftar të Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj imani është sebepi kryesor i fitores tonë. Pa iman na s'di me luftu, as di me ecë, as di me jetu, na kurgjë s'di me bo. Për ata subhana Allahu xhelle ue ala ja ka çu iman do njerëzve që një me kur të hupin kallzojnë që këta s'din as me rrnu më pa ta. Të kqyri musliman apo që kanë hup dikun iman apo. Ata le që janë met pa iman, po pa dynja janë met, një me një çashtu janë. Ka do popuj Allahu xhelle ue ala ja u ka mundsu, kanë shkallësi caktuar ata dhe pa iman që gjallojnë. Apo Ama ata popuj që Allahu ja ka jap iman, ata pa iman s'din me gjallnu. Bëhen hor. Ata as haram s'din me bo tani qysh duhet. Bëhen hor. Prandaj dua të them kqyre. Ku ka mrit puna e e e e e, e muslimanëve. Dikush thot, po as ta s'kan iman. Po këta bën pa iman. Se këta janë uzurpues. Apo Allah këta s'don me kon uzurpues. Ma mirë i nënçmon qishtut, apo për mi leju me kon fitues, se sa me u mundsu me kon ndryshe e mi shndërru në uzurpues. Kjo është kuptim shumë i hollë. Apo? Prandaj sikurse ti dikon, që e don fort, apo? Një herë, dy herë s'të ngon, bo ça dush, apo? Jo, ato që e don, apo? Fëmijën tënd, dikon që e ki të afër, edhe e rreh, edhe, edhe e, e nalë, pse, po s'lejoj kurrë, e mësë s'e lej mu bo hajn. Apo, apo, Edhe Allahu xhelle ue ala çon kësi mesazh apo. Apo ma mirë keni me dek. Apo e uzurpues nuk i lej me gopër. Se ju kum përzgjedh njëherë me kon umeti Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. E ky umet duhet me kon veç fitues. Ose që të hije keq apo. Prandaj ky umet nuk din ndryshe, apo. Nuk mundet ndryshe, s'ban. Nuk dhe s'ban pa iman. E imani reflektimi i parë është që të zbërthehet në detalet e adhurimit apo. Imani i drejtë është mbështetje në Allahun xhelle xhelaluhu. Një umet që nuk din tevekul me bo apo. Apo nuk din me mbështet në Allahun xhelle xhelaluhu. Nuk din. Ka nevojë shumë. Nëse na e bëjmë një, s'po thon te ata që janë musliman me zemra të bardha. Jo ase s'po thon te ata se ata janë nalt, po te ata xhamiave, apo te që ata veç me bu me shku, Edhe me thonë, ti kur do me u mbështet në Allahun xhelle ue ala, qysh ja bën atë? Që aty e merr vesh, edhe sa kilometra ka met deri tek sheriati apo. Edhe sa o met pak, o met shumë apo. Prandaj investimi jon, vëllezër të nderuar, në vetet tona, në këtë drejtim, apo e përshpejton procesin e përmirësimit të gjendjes së umetit apo. Pa e sot fatkeqësisht shumë njerëz konsiderojnë se investimi në këtë drejtim, projektet e përmirësimit të akides, të besimit muslimanëve, nuk janë projekte që vlen të theksohen apo. Një njeri që arrin apo muslimanët t'ua përmirëson akiden, kuptimet e caktuara të besimit në Allah xhelle ue ala, nuk konsiderohet një punë e madhe që është bërë. Pse? Pse është dikush që ka shpërnda 10 kamiona mill, që ky ka bë punë apo. Ky umet kurrë për mill s'ka hjek apo. Kurrë. E ku po din hoxhë, na dim që do kanë hjek për mill, unë s'e di vallahi, unë s'i kom njek njerëz, a kanë hjek për mill, a s'kan hjek, po e di që ka thonë pejgamberi sa mel fakre akhsha alejkum. Më ka thonë unë s'tutna për juve për mill, ai ka thonë. Unë nuk kam frikë për juve për fukarllëkut, ai kështu ka thonë apo. Ai kështu ka thonë. E për çka na e ki frikën ja Resulullah neve? Ka thonë, unë e kam frikë për një punë tjetër për juve. Unë për fukarllëk e di që s'jau kam tutë për këtë punë. Apo. E për çka na e ki frikën? Ja kam frikën en tubsete lekumu dunja. Apo, që t'ju hapet dunjaja, e tani vend se me përdor në din, e përdorni me vra me njëri tjetrin. Apo. E qëto o problemi. Apo. Apo, kur zilia e urrejtja bartet në mejdanin e, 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 e dunjallëkut. Apo. Vend se kur unë zgjonona, e kjo me kuptu që zgjonohet e vllai jem n'din, apo, jo, unë, kësaj që ka tutë pejgamberi, se kur zgjonohet një musliman, edhe me zgjerimin e tij zgjonohet ai tjetri, kjo është hajr. Po s'ka folë për këta Muhammed alejhi selam. Ka folë tu tash kur unë zgjonona, tu zgjonu ty, ta nxo frymën ty. Tu zgjonu unë, tu, tu, tu ngulfat ti. Apo, e atëherë, që kjo frika, apo. Nuk ka mundësi, nuk ka mundësi, kur, apo, që duke u zgjonu une, mu zgjonu edhe ti, përveç se në qoftë se duke u zgjonu une, zgjonohet xheneti, edhe tu ka ta zgjonu ty, më zgjonohet mua atje, që atëherë ta zgjonoj ty. Ndryshe, se nuk m'bin me ta zgjonu ty kurrë, apo. Nuk mund të më binë më kurrë me ta zgjonu, apo. Veç kur më më thotë dikush, që zgjonoja këtij, apo, ta zgjonojmë dikun tjetër na, e që atëherë po. Po ndryshe, sado që ta zgjonoj ty në këtë dunja, me kalkulimet e këtu ti bjen që, kur, që, kur, kur ai zgjonohet, s'ka çare pa më ngushtu mu. S'ka çare pa më ngushtu mu. Kjo është e domosdoshme. Andaj, kur ti jesëm që të, po, zgjerimi yt është ngushtim për mu. E qysh e kalojmë këtë krizë? Veç e qesim xhenet. E aty për xhenet do t'i mos atje, se të çka s'ka atje. Apo kuptimi i drejtë i asaj pune i bjen që sot do të zgjenohesh ti, krejt botë me pas ti, nuk më ngushton mu kurrë vëlla jem. Gjithë edhe unë jam gjan, e këto veç imani e bjen atë. Andaj qështu po, qështu ecim përpara. E më vetëm ka pas frikë se imani dobësohet, e kur dobësohet imani, tu rrit ti ku tën se unë hupa, po nuk hup ti vëlla se ti ke fituar, nëse vëllai ti ka fituar. Mirëpo, që kjo është problemi, apo. Andaj, sebeb është mbështetja në Allahun xhelle ue ala, sebeb është besimi i drejtë, sebeb është adhurimi ndaj Allahut xhelle ue ala, dhe këto janë prej sebebeve që, pa dyshim, na ndihmon me lejen e Allahut xhelle ue ala që ta fitojmë emrin e Allahut xhelle ue ala en-Nasir, ta fitojmë fitoren, dalim prej krizave. Gjithashtu prej sebebeve tjera është që i kanë përmend ulemat, është bashkimi i muslimanëve apëtëm, uniteti. Nuk ka fitore pa unitet. Po unë po dua, ai s'po don. A po don ti, a nuk po don ai, a po don ky e ai e kështu me ajo, këto kanë m'u gjyku tek Allahu. Mirëpo këtu s'ka këtu fitore. Nuk ka mundësi, e pamundshme është pa unitet. Pa bashkim s'ka. Hadithi i Aishës në Buhari, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, për një ushtri në Qabe është, jagzu xhejshul Kabe, një ushtri vjen me sulmu Qabën, e more vesh, jo Mitrovicën, e as Prishtinën, apo vjen me sulmu Qabën, do njerëz që aty që janë, çohen edhe do me mbrojt Qabën, Duke luftu ata të dy palë, njëri do me rrëzu, njëri me mbrojt, jukhsefu an awwalihim wa akhirihim. I gëlltit toka të tonë. Krejt i përpin. Edhe ata të parë që janë ardhë, ata të mbramë, krejt gëlltiten. A është kënë, ja Rasul Allah, e ata që në konë të mbrojt, që që bëhet me ta, ata që i nare ku, et, ka thonë pejgamberi sallam, juhsherune ala nijatihim, i ngjall Allahu në bazë qëllimit tyne, apëtën. Ti a ke dash me konë me një vlla, s'ka dash të kështu me radhë, këto njeti, Allah për këto në ahiret o kjo punë. Ama për në dunja, pa unifikim, pa bashkim, pa forcë kolektive, kurgjë s'ka, apëtën. Në dunja, kjo nuk nënkupton se ti s'ki me shku në xhenet. Jo, jo, xheneti është diçka tjetër. Po flasim për dunja fitore. Pa u bashku nuk ka. E pa u bashku në kuadër të imanit dhe të kuptimeve të fesë nuk ka bashkim. Ngase bashkimi fizik për musliman kurrë s'u kon interesant atë. Kurrë. Po bashkimi i imanit. E imani, bashkimi me iman qysh bëhet kur të kupton drejt imanin. Kur të kuptoj që ato, një shembull e ceka, kur të kuptoj që kur zgjonona une, edhe ti je tu zgjonu, mos u ngushto, e që atëherë bashkohem. Pa ma hek qit gajle, kurrë me ty s'un rri, apëtën. Se unë e kuptoj që sa herë ti ngritesh, është për shkak, domethënë që kom mujt unë veten tem që ashtu me ngrit, pse me bua gati ju aty, apo? E nëse qështu e personalizojmë, apo e nuk ngritet feja duke u ngrit në atë tonë, ne nuk mund u bashku apo. Se nuk mund u bashku nuk ka fitore. Prandaj sa ka ashab pejgamberi sa sallam vëllazëni apo që është ujit toka aty me gjak ty apo. Wallahi billahi kush emrat nuk ja u din apo. Hiç nuk dihen emrat e tyre apo. Kanë qenë komandantë udhëheqës kur s'din kush janë ata apo. Madje ka ka hadithe të pejgamberit që shumë janë dobishme apo. Nuk dihet emri i sahabisë që ka vet. Janë mënu ulema sikur Ibn Haxheri apo ulema të tjerë që kanë shkruar për sahabi, kanë ka mundsi ky ka mos dihet, në fund s'dihet emri i tij apo kush Xha rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, njëri ka vet pejgamberin. Kush është ai? S'dim na kush është ai. Veç na themi radiallahu anhu, a për ta boll çka. Apo Allahu koftë i kënaqur me të. Qaq, a e din Allahu kush është? Çka më rëndësi apo? Sa ka për muslimanët? A e dini vëllezër të nderuar sa ka gjatë historisë për ulemave? Wallahi që kanë qenë, Allahu i ka bë, Allahu i ka bë çelësa të sigurisë për këtë umet. Ju emrat nuk e dini apo. Ju emrat nuk e dini. A i bën atij ndonjë zarar? Kurrë nuk e bën. Na krejt qëtu bashk, apo një muj ditë seminar me majt, për me fol, për kontributin e Shejh Albanit Rahimullah, në din që ka bo, ju garantoj që s'mundem as mu afru, apo. Ose për kontributin e Shejh Bin Bazit, s'mundesh, e pamundshme, apo nuk mundesh. Mirëpo, a e ka ndalë kjo Bin Bazin? Kurrë, apo. A e ka ndalë kjo Shejh Albanin? Kurrë. Përkundrazi, Shejh Albani Rahimullah gjithmonë shku duke ju ngulfat, duke ju ngushtu hapësira e veprimtarisë. Apo, dëboje për atje, dëboje për atje, pengoje këtu, luftoje aty. Mirëpo atij që Allahu ja zgjeron, s'un e ngushton kërkush o vëlla. Allahu ja ka zgjeru autoritetin Shejh Albanit Rahimullah, krejt bota mu çu me ja ngushtu e s'munën atë. Pse? Pse ai ka dash veç Allahu me ja zgjeru, ka dash mu ngrit përmes En Nasir. Edhe Allahu xhelle e ka ngrit atë. Edhe çdo kush është kështu atë. Prandaj, nëse unifikohemi në kuptime të fesë dhe për hir të fesë, mund të fillojmë të kalkulojmë edhe sa u met. Mirëpo, a mundesh me kalkulu rrin te shpia, edhe mas gjysë ore e këqyr sahatin, edhe sa u met me mrri deri n'Ferizaj, s'u met edhe hiç asnjë. Apo, se s'un e mat se s'je nis hiç. Apo, e kur t'ja nis me ec, edhe një hap, në komë shkojsh, mund me këqyr sahat edhe sa u met. Po mos këqyrni n'sahat edhe kur vjen fitorja, kur vjen kjo, jo, mos këqyrni n'sahat se hala nuk u bë hapi i duhur, apo. Andaj, uniteti musliman është sebeb themelor për t'u bashkuar. Prandaj, çdo projekt i cili i kontribon muslimanëve për m'u unifiku, është në drejtim të duhur, apo. Me u bashku është në drejtim të duhur, apo. Mirëpo sipas kuptimit të unitetit. Ngase sot folet shumë, duhet musliman mu bashku. S'ka musliman në botë, i cili thot, n'daç me fitu, duhet mu përça. Krejt thonë duhet mu bashku, apo? Mirëpo të paktin ata që e vazhdojnë më tutje, udhëtimin e qysh, pra. Na duhet mu bashku, po qysh, e këto qysh, pak janë ata që e në të e bë muhabet, apo. Dhe na po, na duhet mu bashku, po qysh mu bashku na? E, kur vjen këto qysh, as me qyshin tem, as me qyshin tënd, po duhet me kqyr qysh i ka bashku pejgamberi s.a.s. ashabët e vet. Ngase ma të përçam se Kurejsh s'munën mu bo, apëton. Ma të përçam se Evsi dhe Hazrexhi s'munën mu bo, apëton. Qata Evs e Hazrexh që janë konë tu faru krejt burrat e tyne, janë shndërru në një grup, apo, që janë ensar. Krejt çka vjen mas kësaj, apo, ti e ki shtirë me kuptu kush Evs e kush Hazrexh. Para se mu bo ensar, s'ka çare pa u ditë, kjo është ha, Evs, kjo është Hazrexh. Masi i ka unifiku në një ombrellë, krejt ensar, janë shkri mu Evs dhe Hazrexh. A e qysh i ka bashku pejgamberi, qysh që ai ka bashku, qashtu bashkoje vëlla. Ngase Allahu thot në Kur'an, se ai ka bashku, jo ti. Ngase leu enfakte, ti me pa me shpenzu, jo çka ka n'tokë, po, po çka ka n'qiell dhe në tokë, me i bashku, ma ellefte bejnehum. S'un i kishe bashku kurrë. Kurrë s'un i kishe bashku. Çka i bjen kjo? O Muhammed, edhe ti os mas, mas, mas tij, sallallahu sallam. Në qoftë se sa dy musliman nuk bin ujdi, për shembull, dy musliman nuk janë pajtimit, ti që është, nëse ty të jep një milion euro, ty një milion euro, a bashkoheni? Apo? Allahu thot, mas çdo mospajtimi, edhe ma i vogël, ka 10 milion euro me jau po jep, s'bashkohen ata kurrë. Ue lakinne Allahe ellefe bejnehum, veç Allah i ka bashku ata. Ata i ti mush me bashku njerëz, kuptim të munafikisë. Apo, atë hipokrizë që është bashkuen, ja, ja. Po flasim kuptim të islamit të m'u lidhë zemrat, apo. E këto lidhen veç me një urë, ura e kuptimit të drejtë të fesë. Që është imani, besimi, vepra e mirë, pasimi Muhammed s.a. e kështu me radhë. Gjithashtu prej sebepeve që duhet të kemi parasysh, të nderuar, kur bie fjala për fitoren dhe përfitimin nga emri i Allahut En Nasir, është që të largohemi prej sebepeve të cilat e sjellin humbjen, e sjellin dështimin. Prej këtyre sebepeve kryesore është të largohemi nga çdo sebep që na devijon prej feje. Apo çdo sebep, shirku, kufri, bidati, gjynahi, këto janë sebepe që e devijojnë fenë. Edhe çdo devijim prej feje devijon edhe ty prej fitores apo. Ngase nuk mundet feja me deviju kësajt e unë vazhdoj lirshëm e s'mundet. Nuk mundet. A ka mundësi njeri është tu i grah kerret apo? Edhe kerri rrotullu bolla me e ai tani pi kerrit, kerri ka rrotullu, ai po ecën n'kom asfalt apo. Jo, aty ke rrotullu me gjithë kerr. Pasojat mandej sa ki m'u vra, o diçka tjetër, mi po është e mundshme, kerri rrotullu e kjo vazhdoi udhëtimin më tutje. Kerri me çatje ai, jo s'është e mundshme. Ti je tu udhëtu ka fitorja me fenë tonë. Në qoftë se ajo shtramohet, edhe ti e shtramohet. Në qoftë se ajo devijon nga qëllimi, edhe ti ke deviju nga qëllimi. Ngase me ta do me arrit që t'japë. Prandaj, gjitha këto sebepe janë që padyshim e sjellin muslimanin në një situatë që mos ta meriton ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Shumë janë këto sebepe. Do të them veç m'u nal te sebepet, për shembull e devijimit në rrafshin e besimit, apo sa ka këtu devijime, sa ka bestytni që qarkullojnë në mesin e muslimanëve që kanë nevojë për përmirësime. Është temë e temë në vete që duhet me fol për ta. Por gjitha këto unë do po i cek veç për një arsye të caktuar apo. Është që ta matim veten, a jena vëlla në drejtim duhur a s'jena, veç të dim. Se kur e di që jam në drejtim duhur, apo edhe pse lodhna shumë, apo e di që u met edhe pak, po paramendo ti me ngajt, me ngajt, me ngajt, me ngajt. Edhe kur të vet dikon, a është ngat bre, kush është ngat? Po çka fillon veni? O vëlla, ti s'jena drejtim hiç, apo e që kjo keq me ton dikush. Po unë jam lodh, Allah ti e lodh problem joti, po ti kësaj si kësaj udha nuk është për atje. Që kjo është më keq. Se kur të lodhesh ti shumë, me lodhesh shumë dikush thot, veç vazhdo, veç drejt, që tu je, atëherë ti jep një farë lloj motivi edhe ambicie, vazhdo s'ka gajle. Unë jam lodh sa i, po masi që tu është çisaj është, po. Ama paramendo mas një lodhje, mas një kilometrazhe shumë të gatë, dikush me thonë që jo më fal, po kush të ka thonë që kësaj do udha, po. Që kjo është më e keqja e mundshme. Po. Që kjo është dështimi më i madh. Po. Prandaj largohu nga çdo sebep apo që të zhgënjen në fund kur të vet dikush kush të ka thonë mira kësaj do thotë. Kjo është shumë pyetje e madhe, është sfidë jetësore, apo që duhet na me e hulumtu, me analizu çdo cep të jetës tonë, çdo mejdan të jetës tonë, çdo çdo lëvizje të jetës tonë, ka dal. Me bo Allah me vet kush të ka thonë mira kësaj. Prandaj gjitha këto sebepe që na zhgënjejnë nesër tek Allahu xhelle ue ala. Dhe gjithashtu na vonojnë nga udha e drejtë, duhet m'u largu, duhet m'u largu muslimani prej tyre. Andaj inna Allahe la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ata që bëjnë mirë, Allahu s'e humb mundin e tyre. Po ti gjithmonë je në drejtim të këtij përmirësimi. Gjithmonë je në drejtim të këtij kësaj përgatitje apo. Sikurse ka kërkuar Allahu prej prej teje. Në qoftë se jemi gjithmonë në këtë drejtim, me lejen e Allahu xhelle xhelaluhu En Nasir nuk do të mungon në asnjë segment të jetës tonë. Gjithmonë ki me gjetë përpara. Për. Gjithmonë ki me gjetë. Ki me gjetë përpara. Para teje ta ka çelë udhën. Në bile nuk kini me shku tek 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 telashja, ja boshit para se me shku. Ta hjekum na, ti veç ecë. Sikurse ka ardhur në hadithin Ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu, apo ka thënë pejgamberi sa Ihfadhillaha yahfadhka. Ruaj Allahun, të ruan Allahu xhelle ue ala. Apo? Çka ka thonë n'kuadër të hadithit? Ruje Allahun, apo texhidhu tuxhahek. Shiko, e gjen përpara teje, apo. E gjen përpara, përpara, s'ka nevojë me e thirrë, ja Rab, që të me të hajde, ja s'ka nevojë. Se ndihma sot lypet, a mush me thirrë, zjarrfikësat, pa u kallë shpia. Jo, do të me nisë mu kallë, kallet i thirrë, ata janë mas teje, do të marrë. Zjarrfikësat vinë mas zjarrit, apo. Nëse pejgamberi po thonë, pa të prek zjarri, Allahun e ki, po në qoftë se ecë, apo, qysh duhet, apo. Asnjë sfidë nuk të befason, asnjë sfidë nuk gjunjëzon, në qoftë se ti ecë sipas rregullave të caktuara. Qëtu është sfida e muslimanëve, apo. Qëtu është boshti i problemit të muslimanëve. Në qoftë se e tejkalojnë këtë sfidë me sukses qysh duhet, Me lejen e Allahut xhelle ue ala, çdo përpjekje e tyre në të ardhmen do të kurorëzohet me suksese, ngase ai që është En-Nasir ju garanton fitoren edhe ju garanton ndihmën. Edhe për fund çka dua të them prej përfitimeve nga ky emër është që ta shpeshtojmë lutjen e Allahut xhelle ue ala me këtë emër apo. Ngase pejgamberi sa sa vazhdimisht ka bërë dua Allahut xhelle ue ala me këtë me këtë emër dhe me kuptimet e këtij emri që Allah xhelle ue ala t'i ndihmon apo. Andaj edhe unë e lus Allahun xhelle ue ala me emrin e tij En-Nasir dhe me emrin e tij El Aziz, El Jabbar, El Qawi apo me emrin e tij El Qadir. Me gjitha këta emra të bukur të Allahut xhelle ue ala të tjerë, e lus Allahun xhelle ue ala që Allahu të na ndihmon. Na ndihmon fillimisht në kuptimin e drejtë të fesë. Na ndihmon në përmirësimin e koncepteve dhe kuptimeve tona. Dhe të na ndihmon në bashkimin tonë mes vete. Allahu na i bashkoftë zemrat në hak. Edhe na mundësoftë që të jemi argat të hakut vazhdimisht. Dhe ndihma e Allahut nuk do të mungon, sikur që lus Allahun xhelle ue ala që Allahu të na nderon me vdekje të ndershme sikurse është Allahu xhelle ue ala i kënaqur. Të jetë në rrugën e Allahu xhelle ue ala dhe të jetë atëherë kur Allahu është i kënaqur me neve. Allahu xhelle ue ala mos na e marr shpirtin atëherë kur është i hidhnuar prej neve. Po na mundësoftë që të vdesim kur është i kënaqur me neve dhe pastaj pas këtij akti takimi me të të jetë dita më e këndshme për neve. Allahu ju shpërbleftë me kaq po i jap fund sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima katira.